Shëndetje, sot të njemi me llojet e ndryshme të materialeve që gjejmë në gjuhën italiane. Materialet, kotone, bambuku, karta, letra, legno, druri, kartone, cartoni, plastica, plastic, vetro, gjami, alluminio, alumin, ferro, hekur, pietra, gur, calcestruzzo, betoni, ceramica, argilla, lana, lesh, goma, gom, marmo, mermer. Dinit? Tani jam e sigur që mësuat për video më të gjata dhe në qoftë doni të mësoni italisht që nga mësimi nr. 1, ju ftoj të shkoni te kanali im YouTube-it Mësoj Italisht nga YouTube-i Doriana Zisi. Filloni mësimin nga 1-shi dhe janë gati 750 video vetëm italisht shqip. Faleminderit.